Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Olta Gixhari ishte nga personazhet më të komentuar nga edicioni i fundit. Aktoria e njohur disa javë pas përfundimit të aventurës së saj ka bërë një reagim. E lumtur për pjesëmarrjen, ajo mes të tjerësh e quajti këtë edicion të Luizit, duke thënë disa fjalë që pa kush e priste, duke qenë se ajo ishte kundërshtarja kryesore e tij në lojë. Ja dhe spektakli mbaroi. Faleminderit me zemër publikit dashur për mbështetjen, komentet, sugjerimet, përqafimet dhe vëmendjen që më keni kushtuar. Faleminderit ju që me stoicizëm më horrujë deri në ditën e fundit. Faleminderit që u përfshit kaq shumë. Do ta ruaj gjatë në mendjen time si një eksperiencë të shumuar, ku përjetova emocione të mëdha, lot, zhgënjim, gëzim, të papritura dhe surpriza. Ju kërkoj ndjesë për çdo herë që kam kaluar masën. Ky ishte spektakli që theu çdo rekord shikueshmërie. Disa do ta mbajnë mend si biku i Luizit dhe Oltës, disa Luizit e Kiaras, disa biku i Luizit. Dhe tani që çdo gjë e mori fund, dua të them një të vërtetë të madhe. Ma ka përmendur çdo ditë në shtëpi pas unika, sot dua të them dy fjalë. Aventura ime pa ty Luiz nuk do ishte e njëjtë. Ti ma ke vështirësuar dhe ma ke zbukuruar rrugtimin tim. Ishte kënaqësi të luftoja kundër teje. Ju dua shumë. Shihemi në projekte të reja jashtë kuadrit të lojës që sot e tutje. Ka shkruar Olta Gixhari.